Nisma për rekonstruksionin e një vile të bukur në Mitrovicë këtë fillim vit do të shkaktonte një debat të gjerë në mediet shqiptare mes historianëve, politikanëve dhe përdoruesve të rrjeteve sociale. Ishte vila e familjes së Xhafer Devës. Polemikat e forta treguan për problematikat dhe rebuset që duhet të zgjidh historiografia shqiptare. Në negjithën e antikomunizmit mbrohet fashizmi dhe në negjithën e ndërtimit të shtetit mbrohen krimet makabër të komunizmit. A ishte Xhafer Deva një antikomunist apo nazist? Publiku ngjan se u përfshi në debate të forta. Është historia e shqiptarëve në trojet e tyre, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Preshev dhe në Mal të Zi, përballë historisë të Shqipërisë londineze. Xhafer Deva ishte kundër Serbisë, argumentonte një pjesë, ndaj edhe flirtoi me nazizmin. Ndërkohë, për pjesën tjetër, ai është bashkëpunëtor i nazistëve dhe faqja më e zeze e Shqipërisë për luftën e dytë botërore në vijim. Kur ai ishte në postin e ministrit të brendshëm në Shqipëri, teksa Kosova dhe Shqipëria ishin të bashkuara më 44-ën, në Tiranë ndodh një masakër. Është masakra e datës 4 shkurt. Nuk ka një numër të sakt të shqiptarëve të ekzekutuar. Proces verbalet e kohës, sa i publikimeve të bëra nga studiuesit, plasin për 14 të ekzekutuar, ndërkohë që historiografia komuniste flet për mbi 80 të rinj të ekzekutuar. Kjo është një nga pikat e forta të debatit për drejtësinë e figurës së Devës. Ndërkohë, drejtësit shtohen sa i përket themelimit të divizionit Skënderbeg. Bashkëpunëtori nazistëve, Deva merr nismën për të themeluar këtë divizion. Por paradoksalisht, pikërisht me ndihmën e politikës së kohës, Shqipëria është tradhitur krah vendeve që kanë shpëtuar hebrejt nga krimi makabër nazist, duke mos lejuar dërgimin e tyre për në kampet e përqendrimit. Edhe këtu, debati ka qenë i fortë nëse Deva ishte një nazist i bindur apo një pragmatist i kohës. Xhafer Deva ishte politikan shqiptar në periudhën e luftës së dytë botërore. Ai u lind në Mitrovicë në 1904, një familje të pasur, dhe shkollimin e tij e kreu në Greqi, Turqi dhe Austri. Deva ishte i njohur për veprimtarinë e tij nacionaliste dhe ishte antikomunist i bindur. Xhafer Deva udhëhoqi lidhjen e dytë të Prizrenit dhe drejtoi rezistencën kundër futjes në Kosovë të trupave partizane jugoslave. Në vitin 44, Deva u emrua ministër i punëve të brendshme në qeverinë e Shqipërisë, e cila u formua me mbështetjen e Gjermanisë naziste. Në 56-ën, ai migroi në SBA, ku jetoi deri në ditët e fundit të jetës së tij. Në Shqipëri ka disa figura historike që nga një pjesë shihen vetëm si kriminal, e nga pjesa tjetër vetëm si heronj. A ka një të mesme për këto figura me kaq drejtësi?